Ish prokurori e Hagës, Carla Del Ponte, ishte e para e cila në pranverën e vitit 2008 bëri publike në librin e saj gjuetia dyshimet për një trafik organesh ku akuzoi se ishte përfshir ish ushtria shqiptare e Kosovës. Sipas zonjës Del Ponte, bazat e UÇK-s ku zhvilloi ky trafik ishin qenë në territorin e Shqipërisë apo në të famshmen shtëpia e verë në Gurt të rrethit të Matit, siç citon ajo. Kjo çështje është rikthyer sërish me zhurmë pas raportit anëtarit të Asamblesë së Këshillit të Evropës Dik Marti, i cili shkon përtej akuzave të zonjës Del Ponte. Por kjo e fundit u rishfaqësërisht me disa intervista ku ndërmjet të tjera është ajo akuzon autoritetet shqiptare se kanë penguar hetimet. Zonja Del Ponte është ambasadore e Zvicrës në Argjentinë, duke qenë se është një funksionar e lartë e shtetit të saj, ministri i Jashtëm Edmonda Gjinasto thiri sot në një takim ambasadoren e Zvicrës në Tiranë Ivana Enzler. Ministri shqiptar ka thënë ambasadores Enzler se deklaratat e zonjës Del Ponte janë të papranueshme dhe shtrembrojnë realitetin në të cilin janë zhvilluar hetimet në vitin 2003 për akuzat për trafikim të organeve njerëzore të cilat nuk u vërtetuan asnjëherë. Ambasadora zviceriane e shprehur nga ana e saj se deklaratat e zonjës Del Ponte përfaqësojnë pikpamje të saj personale dhe nuk shprehin qëndrimet e qeverisë së Zvicrës. Autoritetet më të larta shtetërore dhe politike të vendit kanë reaguar këto ditë me shumë forcë, duke dënuar raportin e zotit Dik Marti, duke konsideruar atë si tërësisht të pabazuar në fakte, por dhe si një rrezik për stabilitetin afatgjatë në rajonin e Ballkanit. Presidenti Bamir Topi madje shprehu gatishmërinë për një hetim të ri që do ta mbyllte një herë mirë këtë kapitull, ndonse ato që janë zhvilluar deri më tani, theksoi presidenti, nuk kanë arritur të gjejnë prova bindëse për të vënë dokënd përpara drejtësisë. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.